në pritje të ngjarjeve, një ekip i Top Channel ka qenë në Ukrainë vetëm në televizion shqiptar apo jo? Veliu ti ke qenë bashkë me një ekip me operatorin Besford Kryezil. Keni qenë dhe keni ndenjur 6 ditë mos gaboj apo jo në Ukrainë. Dhe u larguat pas kërkesave të SBA-s dhe Bashkimit Evropian për të lënë vendin. Si është situata? Si ishte situata ditën që u larguat? Ndjeje atmosfera e luftës atje? Atëherë, Eni, ka një kontrast shumë të madh mes asaj çfarë ndodh në Kiev dhe pjesës tjetër në lindje të Ukrainës. Në Kiev është një jetë normale, një jetë e përditshme, madje të premten të gjitha lokalet ishin mbushur plot me njerëz, ndërsa kishte rallë të gjata për të parë operën Romeo dhe Julieta. Ndërkohë në lindjet e Ukrainës atje ndjehet lufta. Aty ti shikon ushtar në rrugë, sepse që prej 2014-s, kur Rusia pushtoi Krimen dhe pjesën e zonës Donetsk, atje ka prezencë ushtarake. Por shikon një zymësi shumë të thellë nga ajo se çfarë ka prodhuar kjo luftë 8 vjeçare, shtëpitë boshatisura, shikoje një pallat me 30-40 apartamente, shikoje vetëm dy drita. Ose për shembull në fshatin Zolote ku ne shkuam, që është shumë afër me atë front line me vijën e luftës ku në anën tjetër janë rusët, një fshat me 300 familje kishte vetëm 10, nuk kishte këmb njeriu dhe vetëm shenjë jete që ne pam atje ishte një qen që lehte her pas herë. Po shikojmë disa pamje në video, mund të e komentosh ku jetë? Këtu jemi në Luhansk. Luhansk është në veri të Donetskut, një prej pjesëve të pushtuara. Nga një anë kemi forcat e ushtrisë Ukrainës dhe nga ana tjetër rreth 200 metra larg forcave të ushtrisë Ukrainës janë rusët, ata të cilët kanë ngritur ato që njihen si ish si republikat ruse në këtë zonë. Një situatë natyrisht lufte, gjuhej her pas here, sidomos natën nga vendi ku ishin pozicionuar forcat ruse, kështu që aty çfarë thoshin qytetarët për këto deklaratave politike? Mendonin që do kishte luftë? E ndjenin këtë gjë? Ka filluar atëherë të kuptohemi lindja e Ukrainës, rajoni Donetsk ka 8 vite që është luftë. Lufta atje është këmbëkryq, zhvillohet për ditë, njerëzit çdo mëngjes zgjohen nga breshurit e armëve apo nga shpërthimet që vinë nga territori. Kurse në Kiev tensioni sa vjen e shtohet. Megjithse qeveria dhe presidenti Zelenski të paktën deri një orë më përpara është munduar të qetësojë qytetarët, mos ketë panik, jeta të vazhdojë normalisht, ekonomia mos të ndikojë, por ka filluar të ndjehet aroma e luftës. Megjithse qeveria, siç e thash, përpiqet mos krijojë panik tek qytetarët, nga ana tjetër ka një organizim të jashtëzakonshëm të asaj që ata e quajnë si forca territoriale mbrojtëse e Ukrainës, të cilës janë bashkuar me mijëra qytetarë, të cilët marrin trajnim për ditë se si të përdorin armët, se si të mbrohen nga sulmet ajrore, se si të hedhin granatat që mos dëmtohet, se si të japin ndihmën e parë qytetarëve. Dhe një lajm që qarkullonte dje në mediat e Ukrainës ishte se në Kiev dhe në zonën Kharkiv, në lindjet e Ukrainës, qytetarët me shumicë kanë filluar të blejnë radio, walkie-talkie, sepse si pas të dhënave që ka inteligenca e Ukrainës, sulmit ushtarak do t'i parapri një sulm i gjerë kibernetik që do prek sistemin e telefonit celulare, sistemin bankar, sistemin elektrik dhe sistemin logistik. Do kthehemi pastaj për të folur bashk Veliu edhe për shqiptarët e Ukrainës dhe kontaktet që ke patur atje. Po kam një pyetje për tavolinën. Sigurisht janë opinione mbi informacionet e deri tanishme.